Përshëndetje të gjithëve. Mirë se shihemi dhe mirë se dëgjohemi në kanalin e parë të Radio Tiranës dhe në kanalin e dytë të Radio Televizionit Shqiptar, të Radio Televizionit Publik. Jemi duke transmetuar drejt për drejt emisionin Flasim për Ekonominë. Sot do të flasim për një çështje të rëndësishme. Ky emision përgatitet nga Bardhi Sejdarasi me kryeredaktore Ermenita Stafën, me koordinatore Gjulise Fullarin dhe me teknik në studio Bledi Zhema. Flasim për ekonominë. Fokus. Ngjarja kryesore ekonomike e ditës. Fokus. Midis tematikave të ndryshme që tentova të trajtoj në këtë javë, ato ishin të shumta, zgjodha një temë e cila ka debat të madh publik, ka debat midis aktorëve në treg dhe ka të bëjë me pagën minimale, pra ka të bëjë me të gjithë ata që paguhen sot, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin shtetëror. Ka qenë një vendim i Këshillit të Ministrave i cili autorizon pikrisht hyrje në fuqi nga data 1 prill pas 3 ditësh të një pagë të re minimale. Është paga që ndryshon në një dekadë prej herë të 11 dhe ka ndryshuar brenda vitit që shkoi 2 herë. Për këtë do flasim edhe për debatin që përfshin pikrisht këtë element, mënyrën e vendosjes pagës, qëndrimin e biznesit, qëndrimin e sindikatave. I ftuar në studio. Flasim për ekonominë. Pikrisht për këtë kam ftuar në studio Kol Nikola, kryetar Konfederata e Sindikateve të Shqipërisë. Mirëmbrëma Kol, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, përshëndetje. Po të them Kol me emër, meqense kemi një misi të bashkë edhe her pas here ndodhemi në studio të tilla. Më vjen mirë që je në studio dhe që nga një çuditëm që pse kryetari i sindikatës, një sindikalist i vjetër, po edhe një njerëz që ka menaxhuar për kaq vite sindikatën nuk është në studio të jesh gjithmonë, paktën në emisionin tim do jesh gjithmonë i ftuar. Gjithashtu un kam të ftuar sot për të bashkëbiseduar edhe mjaft miqë të kolegë, të cilët janë kontributorë në këtë emision, siç është kolega ime Orne Reliperi, kryetaktore e revistës Monitor, profesori i asociuar doktor Selami Xhepa, presidenti Universitetit Evropian të Tiranës, Zak Topuzi, kryetari Shoqatës Hotelerit Turizmit, pjesë e Shoqatës Shqiptare të Turizmit, Alban Zusin, president i Shoqatës Prodhuesve dhe Eksportuesve, dhe një koleg dhe mik dashamirës Vjol Didanaj, ekspert ekonomist, me të cilët do të lidhem pas pak që do kemi mundësi dhe të dëgjojmë cili është opinioni, mendimin tyre për sa i përket pikrisht pagës, biznesit dhe sindikatave. Editorial në Monia. Editorial. Flasim për ekonominë. Komentet nga dëgjues apo nga ekspert. Pas pak ditësh duke filluar nga data 1 prill 2023, asnjë i punësuar në sektorin publik dhe privat nuk mund të paguhet nën pagën minimale zyrtare, të vendosur me një vendim të Këshillit të Ministrave. Kodi i punës kërkon që punonjësit të mos paguhen nën pagën minimale të vendosur nga Këshilli i Ministrave. Po si vendoset paga minimale në shkallë vendi? Paga minimale vendoset në bazë të faktorëve ekonomik, kërkesave të zhvillimit ekonomik dhe zvoglimit të papunësisë, rritjes së prodhimit si dhe të nevojave të punëmarrësve dhe familjeve të tyre. Duke pasur parasysh nivelin e përgjithshëm të jetesës së punëmarrësve në vend, të ardhurat e përfituara nga sigurimet shoqërore dhe nivelet e jetesës së grupeve të ndryshme shoqërore. Këshilli i Ministrave mund të caktojë një pagesë më të ulët se paga minimale në shkallë vendi për rastet e mosimit të profesionit në sistemin e arsimit dhe formimit profesional. Konsultime gjithashtu zhvillohen me Këshillin Trepalësh Kombëtar të Punës gjatë procesit të përgatitjes dhe implementimit të legjislacionit mbi punën përfshir pagat minimale. Në nënvërtësinë e Këshillit mund të krijohen gjithashtu komisione të përhershme trepalëshe të specializuara. Ekziston një komision i veçantë i përhershëm mbi pagat. Ministri i përgjegjës për punën bën propozimet bazuar në rekomandimet e komisionit mbi pagën minimale në nivel kombëtar. Kjo është gjithçka që mund të thuhet ligjërisht për pagën minimale në shkallë vendi. Megjithatë, tema që do diskutojmë sot është e rëndësishme në shumë drejtime. Është e rëndësishme sepse prek kostot e prodhimit. Është e rëndësishme për të gjithë qytetarët shqiptar pasi pagat janë burimi kryesor i të ardhurave të tyre, por është e rëndësishme edhe për të gjithë mbarvajtjen e ekonomisë. Paga është një çmim që ndikohet nga kërkesa dhe nga oferta. A kanë ndërkohë një analizë sa është përqindja e të punësuarve ndaj totalit të punësuarve të pagës minimale? Qeveria thotë se ka sektor ku absolutisht nuk paguhet më pagë minimale, si ndërtimi, i cili 30% të punësuarve të tij e ka me pagë minimale. Ndërkohë që edhe një sektor tjetër si akomodimi dhe hoteleria ka rreth 50% të punësuarve të tij të deklaruar me pagë minimale. Këto të dhëna që nuk janë bërë diku publike tregojnë se nevoja e ndërhyrjes për pagën minimale prek dhe sektor, të cilëve paga minimale u prek realisht produktivitetin.
Në vendimin e fundit, qeveria ka vendosur të bashkëpunojë me biznesin dhe të subvencionojë koston shtesë të kontributeve të sigurimeve shoqërore, që do të thotë të ndaj koston me ata të cilët realisht nuk arrin ta përballojnë këtë kosto. Flasim për ekonominë. Bashkëbisedojmë drejt për drejt. Debat me dëgjuesin, përgjigje për pyetjet tuaja. Flasim për ekonominë. Pra, rikthehemi në kanal i parë të Radio Tiranës, jam me Kol Nikolla në studio. Të gjithë ata që kanë interes për temën për cilin po flasim, për pagat minimale dhe mënyrën se si vendosin ato, mund të telefonojnë direkt në numrin 04-222-4705 ose mund të dërgojnë mesazhe në numrin celular 068-2120-888. Të gjithë ata që dëshirojnë pastaj mund ta ndjekin këtë emision edhe në www.radio.rdsh.al, por gjithashtu në kanalin e dytë të Radio Tiranës ditën e njëjtë në orën 19:45. Kol, por kthehem në studio për të të pyetur pikërisht, ne kemi debat dhe bashkë kemi debatuar her pasere që lidhet pikërisht me mënyrën se si duhet zgjidhur vendosja e një page, pagës minimale. Pra, cili do janë aktorët që duhet të vendosin, si do të konsultohet qeveria, cilët janë njerëzit të cilët marrin dhe opinione, studiojnë apo nuk studiojnë tregun me qëllim që paga minimale të jetë një pagë reale, një pagë e cila i përshtatet edhe nivelit jetesës së shqiptarëve. Sindikatat në këtë vend çfarë roli ruajnë për këtë dhe veçanërisht dhe ju? Tani du të falenderoj të radion dhe televizorin tuaj, por veçanërisht ju që në emisione të tilla kaq të rëndësishme për ekonominë përfshin edhe sindikatat, sepse realisht sindikatat nuk janë një aksesor i ekonomisë, por janë pjesë përbërëse e saj. Dhe normalisht përsa i përket temës në fjalë pagës minimale, sindikatat, veçanërisht sindikatat që unë drejtoj, ka vite që është përpjekur dhe është një në prioritetet agendës sindikatave, çështja e pagave dhe dinitetit në tërsi, por veçanërisht e pagës minimale. Tani inserti ishte krejt i kënaqshëm dhe krejt i pranueshëm, por ishte në aspektin ligjor, sepse realisht absolutisht nuk përpoqja të tregoj si bëhet një punë mirë. Si është, por absolutisht në faktin konkret, terrenin konkret nuk ndodhi gjë e tillë. Tani përse për këtë pagës minimale, shumë vende e kanë ose nuk e kanë me ligj. Gjithsesi, ne sindikatat kemi, besoj, favorin që ne kemi me ligj përcaktuar që qeveria duhet ta përcaktojë pagën minimale, pasi për vetë kushtet e zhvillimit social, ekonomike, kulturore, politike që ka vendi ynë, është e pamundur që ne të kemi një negocim perfekt dy palësh mes punëtorëve dhe punëmarrësve, të cilët duhet të bëjnë dakord dhe të ujdisen për pagën minimale. Tuk e ne nuk ujdisna asë për paga në tërsi, jo për paga minimale, cila ka të bëjë me shumë faktor, si të mos në venet e pashvillohet dhe të varfra, ku futet edhe vendy. Kështu që ne, prej, ju tha që është ndryshu 11 herë, nuk e di se që a viti. Një dekadë. Një dekadë, sepse e kam bitë 20 herë që është ndryshuar. Një dekadë, vetëm për dekadë në fund. Është ndryshuar, por fatkeqësisht me pagën minimale më shumë është lut politikisht, se sa është vepruar ekonomikisht me logjikë ekonomike dhe për t'jarë ndihmë biznesit, për t'jarë ndihmë ekonomisë. Gjithmonë, qeverit janë treguar kurnace, por edhe të vëmendshme në situata të tilla për të dhënë një karamele opinionit me qëllim që qeveria po interesohet. Fatkeqësisht sindikatat duhet të jenë aktor dhe faktor kryesor për sa i përket negocimit të pagës minimale dhe për pagën ndërsi, po veçanërisht duke po flasim për pagën minimale, duhet të dhe sindikatat të kenë kapacitetet të tyra për të ballafaquar këtë drejtim, sepse mund të thotë jam kryetar sindikatit tipi i gjoksit, por nëse s'ka një staf akademik, nëse s'ka një qendër trajnimi, nëse s'ka një botim, nëse s'ka bën një konferencë, një seminar, besoj që do jetë vështirë. Dhe për këtë ju e dini, sepse kemi pasur shumë vite Konfederata e Sindikatëve të Shqipërisë ka vite që ka punuar për edukimin dhe trajnimin sindikal, përfshi dhe çështjet e pagave në tërsi dhe të pagës minimale në veçanti. Kështu që fatkeqësisht në kontratat kolektive ne vazhdimisht përpiqemi që të paktën të fusim ndoshta jo një kapitull, por një nen përsa i përket problemit të pagës minimale. Mirë, po problemi çatia thot populli pikon nga lart. Problemi vjen sepse qeveria asnjëherë nuk ulet me sindikatat, flas për në aspektin konfederativ me dy konfederatat kryesore që e detyron ligjin në fakt, që çdo vit duhet të ulet parashikoje qoftë çështjet e buxhetit shtetit, qoftë edhe çështjet e pagave, të pensioneve, të asistencave sociale me radh që ka të bëjnë me trajtimin ekonomik të punuesve, por edhe qytetarëve në tërsi. Fatkeqësisht, megjithëse ne kemi kërkuar historikisht që qeveria duhet ulet, vazhdimisht qeveria është shmangur, po jo vetëm që është shmangur drejt ballafaqimit me sindikatat, por ajo është shmangur dhe institucioneve, sepse nuk funksionojnë as institucionet. Mirë që kryeministri pas sa shumë ngarkesë pune nuk i del koha që ulet me sindikatat, por institucionet që janë ligjore, që janë kushtetuese, siç është Këshilli Kombëtar i Punës, që është formati i Këshillit të vitit 96,
ka vite që po kërkohet që ky këshill kthehet në këshill ekonomik e social analog me atë të Bashkimit Evropian, që fatkeqësisht edhe me hapjen e negociatave kjo nuk po realizohet. Nuk e kuptojmë se ku ka ngel problemi. Pasanej nuk në isert u citua këtë njërë korekte ligjore që funksionën këshillat, funksionën këshilli komisioni i pagave, në vërtet të nuk funksionën fare dhe sidomos me suprimin e ministrisë punës që ishte një fatkeqësi në fakt, ishte një goditje që u dha tregut punës, një goditje që u dha sindikatave, një goditje që u dha të gjithë punëmarrësve, sepse të flasësh për punën dhe mos të kesh ministri pune, kur nga puna është nga puna burimi të gjithë mjave materiale, nuk po futëm filozofi tani, po flasë në aspektin ekonomik, se po flasim për ekonomi. Kështu që me goditjen e Ministrisë punës, fatkeqësisht u vështirësu mjaft çështja e negocimit të sindikatave, pa fol pasanej, sepse duhet kemi, ne kemi ngritë disa herë dhe ndoshta nuk është se tu po flasim për çështje ekonomike, por nuk ka rregulla loje. Vazhdimisht që të zhvillosh negocim, që të bësh debat, që të bësh nënshkrim kontratash kolektive, që të bësh aktivitete, që duhet që të ketë rregulla loje. Çfarë do jenë rregullat e lojës? Do thotë që qeveria jo vetëm të ulet me sindikatat, të ngjojë sindikatat, të përfshihen dhe ndihmarrë sindikatat dhe bizneset, ku flas sindikatat dhe punëtorët dhe punëmarrëse, sepse janë dy anë të një medaljes. Ne nuk e shohim veten jashtë biznesit, por as biznesi s'duhet ta shohë veten jashtë nesh. Fatkeqësisht biznesi na bën ja bën me sy qeverisë vazhdimisht. Gjeni lidhje të shkurtër me qeverinë dhe anashkalon sindikatat. Kjo dihet, kjo nuk ka vetëm smundje shqiptare. Do ta dëgjojmë dhe biznesin kol se kemi dy nga personalitetet po, të biznesit do kemi. Falenderoj shumë sepse janë kolegë edhe Albani edhe Zaku janë. Po janë të dy njerëz që komunikueshëm dhe kemi vite që kemi punuar së bashku në strukturë tre pashë. Unë ndërpresi çik më që më përmendë pjesën që lidhet me vendet anëtare të Komisionit dhe vetë Komisionin Evropian sepse vitin e kaluar ka pasur një debat shumë të madh nga qershori mbrapa. Sepse vetë Komisioni Evropian kishte rënë dakord për të krijuar një korniz ligjore e cila do të përcaktonte pagën minimale që ata e quanin statutore. Dhe duhet të mblidheshin të gjithë palët. Kjo tashmë është një ligj dhe përfshin shtetet anëtare për të vendosur kriteret të qarta për përditësimin që janë ata të pagës minimale dhe nuk e lejojnë që paga minimale të ndryshojë çdo vit ose dy në vit, po ose një herë në 2 vjet ose një herë në 4 vjet. Ky është rekomandimi që kanë dhënë, si dhe krijojnë vadje me këtë ligjin e që tash Bashkimit Evropian, edhe organet këshillore ku partnerët sociale ajo që u përmend pak më parë, duhet të patjetër të marrin pjesë. Marrin pjesë. Unë tash ju pyes ju pse nuk funksionon në mënyrë ligjore Këshilli Kombëtar i Punës. Nuk po flas për Këshillin Kombëtar Biznesit, sepse do të futem pak vetëm tu ndoshta edhe për të dhënë informacion publikut. Janë dy çështje për sa i përket problemit të dialogut social dhe të bashkëbisedimit dy ose tre palësh. Standardet e ILO-s në përgjithësi, sepse ILO është një organizatë mondiale e cila përfshin tërësi rregullat e organizatës botërore punës, punës ILO, po. Kryesisht ka çështjen e dialogut tre palësh, sepse kërkon me detyrim qeverinë që të jetë regulatore dhe të kontribuojë për mirë funksionimin e dialogut social tre palësh. Nërsa fryma europiane, sepse Europa është një ndër kontinentet më të vjetra, por më të zhvilluara, më të demokratizuara dhe më të fuqishme ekonomikisht besoj në gjithë botën, fryma europiane ka një qasje duke favorizuar dialogun dy palësh. Europa kërkon me sistem që të bien vetë dakord punëdhënësit dhe punëmarrësit, dhe qeveria thjesht të ketë një rol kortezie, të ketë një rol që vetëm të udhëheqi, por jo të ndikoje në veprimet të dy palëve. Fatkeqësisht nuk për qeverinë tonë është utopik, as nuk mendohet që do të ndodhi një gjë e tillë. Mirë po, vazhdon aksioni i pagës statutore europiane, pavarësisht nga çështjet e pandemisë dhe luftës në Ukrainë, të cilat i kanë deviju ose i kanë vështirësuar pak agjendat e Parlamentit Evropian, dhe ne kemi shpresën kuadër të plotësimit kushteve për qenën tanë në Bashkimin Evropian në kuadër të negocimit të plotësimit të 31 kapitujve të cilët tashmë janë hapur dhe po negociohen, po besoj që do të ketë një gjë të tillë. Ne ju kemi biseduar bashkë, ne kemi kontakte të vazhdueshme me Këshillin Ekonomik e Social të Parlamentit Evropian dhe ata këtë vit do të përpiqen të dërgojnë një mision në Shqipëri vetëm për të paqë çështjet e dialogut social, të mirë funksionimit të dialogut social dy apo tre palësh, sepse ne s'kemi as dy palësh, as tre palësh. Ne s'kemi as rregulla loja, s'kemi as ligj për kontratat kolektive, s'kemi as ligj për sindikatat dhe këtu mësani bëhet një amalgam, dikush një sindikat
500 antarë, dikush 90 antarë, dikush me 5000 antarë, se cila manipulohet nga qeveria dhe e krijohet ajo sindikatat e verdha, apo sindikatat nënshtruara që ne e quajmë shpesh, të cilat e deformojnë tregun dhe fatkesisht faturën e marrin punojësit të cilët nuk mbrohen dhe ngelin në sulmin e pundancit të qeverisë. Njëhet nga përvoja deri tanishme kol që në përgjithësi ato që e mbrojnë më shumë punëmarrësin, qoftë për efekt të pagës, qoftë për shkaqe të tjera, janë marrëveshjet kolektive të punës, të cilat në fakt vendosin sanksione. Kushtetuta. Është kushtetuta. Kushtetuta marrëveshje të punës. Pse nuk kemi marrëveshje pothuajse në çdo sektor? Ne kemi disa marrëveshje, unë nuk e di nëse ato janë funksionale apo jo. Që të flasë, kemi diskutuar disa herë, ndoshta edhe në ambiente publike, janë tërësisht formale. Dhe mendoj se kur del nga goja një kryetarit një sindikatës më të madhe në Shqipëri, mendoj se çfarë situata është, janë tërësisht formale dhe vitet e fundit ka pas përkësim, sidomos në sektorin publik. Nëse në sektorin privat është arrit një frym bashkëpunimi, ndoshta dikun me gentilesë, dikun me detyrim, dikun sepse edhe janë standardet europiane, thash për shembull firmat që punojnë me mallporosici për tregun e hujë, ata u vënë kushte që duhet të ketë standarde minimale të punës, të sigurisë në punë, të shëndetit, kontraktimit kolektiv, negocimit kolektiv, që ata ti lidhin kontratën për të marrë produktin. Kështu që në këtë kuadër fatkeqësisht është ajo që tha përpara, mungon ligji. Tu nuk ka ligj fare. Tani ne jemi në debat, të cilin e kemi humbur ndoshta me Ministrinë e Arsimit, por jemi krenar që qëndrojmë parimeve, sepse Ministri i Arsimit nuk është punëdhënës i arsimtarëve. Ministri i Arsimit bën një kontratë formale me dy sindikata dhe përjashton tërësisht organizatat e arsimtarëve të tjera për të marrë pjesë në shkrimin e kësaj kontrate. Ajo nëse donë që të bëjë një kontratë të tillë, ajo ta bëjmë me gjithë sindikatët, përfshi të pedagogëve, të konfederatës, të BSPSH-s, sindikatë autonome, gjithas bashku, dhe pasanë mbi bazë të kësaj, në bazë poshtë në për drejtëtit arsimore, të dalë përfaqësueshmëria reale dhe të nënshkruajnë kontratat kolektive të nivelit 2. Tu nuk ka nivel 1, 2 as 3. Kolegu, më lejo të ndërpres se kemi vënë një rregull në këtë emision që në momentin që kemi një mik të ftuar ose kemi një telefonat në ndërpresën e emisionit. Un kam Alban Zusin, sa bëja përmendëm pak emrin më përpara. Mirëmbrëma Alban. Mirëmbrëma. Falenderoj që u bërë pjesë e emisionit Flasim për ekonominë drejt për drejt në Radio Tirana. Alban Susi është president, kryetar i Shoqatës së Prodhuesve dhe Eksportuesve dhe ne sapo debatuam për rolin, sigurisht sapo debatuam për rolin që kanë në vendosjen e pagës minimale, po dhe pagave në përgjithësi bizneset dhe sindikatat. Kol Nikola thotë që jo gjithmonë ka një bashkëveprim e bashkëpunim të mirë midis aktorëve social, partnerëve, trepartitizmit po e them, dhe kjo na ka dëmtuar sepse nesa po bëm një editorial që lidhej me kush ka të drejtë, kush është kush dhe kush bën çfarë në vendosjen e pagave, dhe doli që ne jemi jashtë këtij sistemi në Shqipëri. Çfarë mendim ke Alban? Pa diskutim që edhe unë pajtohem me Kolën që ka një mungesë të bashkëpunimit, ka një mungesë koherente ndërmjet të gjithë faktorëve që do duhet të ishin, të cilët janë faktor në zhvillimin ekonomik të vendit dhe që do duhet të ishin në harmoni dhe në koordinim me njëri tjetrin. Pa diskutim që organizata si ato që përfaqëson edhe Kola, që janë organizatat e sindikatave tjere tjere, do duhet ishë në harmoni dhe në bashkërëndim me punëdhënësit. Unë kam parë para disa muajsh në një vizit studimore që patëm në Stockholm të organizuar nga Kombet e Bashkuara, një koordinim perfekt, po vërtet perfekt në Suedi, në nivele kompani shumë të mëdha të punëdhënësve, të organizatave të punëdhënësve, me organizatat e punëmarrësve, të cilët kishin çuar drejt standardeve të punës, të cilësisë së jetesës, të pagave, dhe zhvillimit të bizneseve atje ku janë, që tashmë ne dimë që vendet skandinave janë kampione të mirëqenies të punojësve. Kështu që pa diskutim që bie dakord në këtë pikë pamje. Dhe veçanërisht në kushtet aktuale është domosdoshme që të kemi një bashkërendim faktorëve, sepse unë e kam ndjekur, e kam përcjell, do thoja në mënyrë aktive, me aq sa na kanë dhënë mundësi media, sepse pak kanale tjera kanë ngelur në pak për të qenë kontribues. Por e kam ndjekur praktikë historinë e pagave,
pa diskutim që është gjëja e duhur. Unë e vlerësoj qeverinë që më në fund po merret me pagat e ulta. Është një çastje për t'u përshëndetur, për t'u vlerësuar, sepse gjithmonë qeveritë në plan par duhet kanë masat ndaj shtresave në nevojë, ndaj shtresave më të pambrojtura, ndaj punojësve me pagat ulta, të cilët përgjithsisht pagën dhe të ardhurat e tyre i kanë kontribut të punës fizike, dhe puna fizike ka një limit, sepse po të flisim për punë intelektuale, për punë krijuese, okay, limiti është i pafundëm, por kur flasim për punë fizike, një njeri që prodhon kput, knisha, peshk, djath, salam, ka një limit të caktuar, nuk mund shkoj mondej në provimin e njësive, kështu që e vetë një mënyrë për të rritur në mirë qenje është duke rritur pagën. Alban, të pyes diçka që lidhet direkt me funksionin që keni edhe si përmarrës, po edhe si presidenti një grupimi të madh të ndërmarrjeve që lidhen me një sektor të caktuar. Në një prill, pra pas 2-3 ditësh hynë në fuqi vendimi i Kryeministrit ministër për pak 40.000 lekë. Kam bërë një llogaritje për të vetë punësuarit, atyre ju shtohet një kosto prej 1788 lekësh vetëm nga kjo rritje, ndërsa për një punonjës me pak minimale ta zem në ndërmarrjen tuaj, ndërsa sot paguani 11.160 lekë, do t'i shtohet edhe 1674 lekë më shumë. A ka një studim, a ka një historik, a është dikush i interesuar që të shohë se si kjo pag minimale prek stresat caktuara, kategoritë caktuara punojësish apo ndërmarrjesh? Bardi, unë mendoj se kjo është bërë pa unë bështetën në një studim. Unë mendoj se në një tryez dikush ka thënë, po sikur ta qëjmë nga 34, ta qëjmë 20, dhe këshu ka ndodhur kjo histori. Nuk besoj se ka asnjë lloj studimi, asnjë rrugë nuk i është bërë një studim në dispozicion. Ne kemi kërkuar, departamenti jonë juridik ka kërkuar për gjetur edhe relacionin e kësaj vendimmarrje, dhe nuk ka, në relacion nuk ka një studim. Normalisht do duhet ishte bashkëshuar relacioni i vendimit, do të ishte i shoshuar nëse ka një studim. Nuk ka një studim. Unë besoj se kanë qenë dy motivet që e kanë shtyrë këtë. Një iniciativë të cilën nuk duhet ta paragjykoj, një iniciativë për të ndërhyrë disi, për të reaguar disi ndaj largimit të njerëzve, dhe kjo duket si një ndër elementet, por që unë nuk e besoj se ka për çon e tillë. Dhe dyta, dikush tjetër pastaj disi shehurazi ka dashur të përfitoj për të mbledhur më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit, duke qenë se nga Exceli i pagave mund të dashur